Ajo që na bën ne të kemi kurajon, të ecim, të eksperimentojmë, të bëjmë, është vetëbesimi. Ne për shembull në mirëritjen e fëmijëve, kemi disa të meta, po duke filluar nga e ngrëna. Ne ushqim me zor dhe duhet mbaroj pjatën. Nuk e lëm që, nuk e dim që e mësuara fillon nga e ngrëna. Ne nuk e eksplorojmë botën për herë të parë nëpërmjet të ngrënës. Kur del nga trupi i nënës. Nuk duhet edhe fëmijës? Jo. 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 Fëmia duhet haj aq sa do, duhet mësuar, duhet dal nga dal. Fëmia vjen me vetë. Kur janë fëmijë që s'han? Se si bëhet? Është më fal. A do të njëjtë ndoshta edhe perimet dhe fruta që në fillim? Edhe nëse më fal. Mirë, bëm pyetje se është bëjmë pyetje të gjithë baballarëve që është problem kulturor i madh joni. Ushqyerja me zon. Shqiptarëve, po. Këtu ke ne, andej nuk e diu. Po, shkenca andej bëhet. Dërsa e thon ato dhe ato duhet kenë ca probleme kështu. Po. I gënjejmë dhe nuk i lëm të flenë. Si nuk i lëm? Fëmijët tan flen me ne. 11-12 natës. Ky është problem. Këto janë probleme madhore për mirëritjen dhe shëndetin mendor të fëmijës. Edhe kjo e lexuara që është e domosdoshme, sepse njeriu filloi të ketë memorie pikërisht nga libri, dhe libri ka një rol të madh në psion ton, në civilizimin ton. Edhe këto aparaturat janë produkti librit dhe ti të mohosh rënjën, domethënë ta lesh veten pastaj në Qartë. Mi po, si a nuk...